Për shembull, çdo njeri mund ta provoj, sikur të ulemi kështu në gjunjë kështu, të rrim me bajat e këmbëve, gjithë trupi të ulet poshtë, po të rrim nja 2-3 minuta, këmbët do të na bëjnë me vërtet miza-miza. Pse? Sepse ne kemi shtypur arteriet, venat dhe gjaku nuk qarkullon. Ky mos qarkullim i gjakut na jep këtë mizërimi në këmbë. Por, duke ditur që njeriu ecën ose çohet në këmbë dhe rri drejt, fillon kjo si mizërim dhe zhduket. Pra, e njëjta gjë identike është edhe ajo kur njeriu ka qëndruar tërë natën, gjaku më shumë ka qarkulluar nëpër organet e brendshme, trupin e komandon ky nervi parasimpatik që ul ritmin e punës së zemrës dhe të gjitha organeve të tjera se punohet për gjumin. Atëherë, kur çohet njeriu, këmbët i ka si të lodhura. Kjo është nga mos qarkullimi i gjakut. Atëherë, ose duhet na vejë mendja për anemin, ose duhet na vejë mendja për mos qarkullim të gjakut të gjymtyrët. Po që se ky çohet me këmbë si të lodhura, të mpira, me miza, por kur ecën, ky e ka zgjidhur si thua problemin mbas 6-700 metrave, atëherë pa diskutim që ne kemi problem arteriet edhe venat e këmbëve. Po zgjati më shumë mund të jetë anemi? Nëse do të zgjasi më shumë, pra le të themi ecëm 1 kilometër e zgjidhëm problemin. Shkaku ka qenë mos qarkullimi mirë i gjakut. Po. Nëse ecëm 1 kilometër, por nuk kemi më fuqi që të ecim, nuk mund të hedhim më hapa, jemi të lodhur, duhet të ulemi, të çlodhemi, atëherë është mirë që ky person të shkojë të bëjë një ekzaminim mjekësor. Nuk është më problem as mpirje kockash, as mos qarkullimi i gjakut, por duhet të jemi diçka rrotull një problemi të sistemit nervor. Çfarë mund të ketë ndodhur? Ne kemi këto fijet nervore që përçojnë neurotransmetimet, për shumë, këto sinjalet. Atëhere, mund të ndodhi, këto sinjalet, këto nervat, nga jashtë mbështilen me një mbules, le ta quajmë dhjamore, është kjo mielina. Në rrasë se kjo dobësohet, duke filluar që nga sistemi nervor, duke vazhduar deri në ato ekstremitetet e poshme, po na u dëmtua mielina, pak e nga pak, jo kështu si në mënyrë të menjëhershme, atëhere, ndodhë që këto nerva nuk transmetojnë më sinjale, por ngurtohen, të kurren. Si thua, një njeri që ka të ftohtë, nuk zgjatet kështu, po mblidhet, po kështu edhe nervi. Të kurret dhe fillon këmba për shembull të triqet. Pra, duhet parë, qoftë lart, mos kemi ndonjë sklerozë multiple, ose ndonjë... Mund të zbulohet, zoti Mirja, dhe më përpara? Kjo kapet kështu, kur personi ecën, por nuk ka më fuqi, nuk mund të eci, pa diskutim, ai duhet ulet, është një lodhje deri në fikje të ti, shumë mirë duhet bëj që sa më shpejt të vej dhe të bëj këtë ekzaminimin.